Një ditë e trishtë, një kohë e vrentur, sikur dhe natyra merr pjesë në humbjen e një shoku shumë të mirë, e një kineasti të kategorisë superiore. Ricardi lindi me fat, erdhi me fat për kinematografinë shqiptare, se kishte vetëm 23 vjeç kur Dimitër Anagnosi dhe Viktor Gjika e zgjodhën në rolin kryesor të filmit të tyre të parë, Komisarit Dritës. Dhe qysh në atë film u kuptua se kishim të bëni me një talent të lindur, jo vetëm të lindur, por dhe të edukuar, sepse Ricardi ishte djali një familje intelektuale, ishte djali një profesori që i kishte mësuar që në familje shumë gjëra. Ricardi ishte i kompletuar, kishte në radhë të parë aspektin fotogenik, kishte çdo gjë perfekte, një portret i jashtëzakonshëm, një zë me potencë të madhe, një aftësi aktoriale të kultivuar dhe në Akademinë e Arteve, dhe vetë fakti që filmi u prit shumë mirë, me treshen Rikan Ljarja, Roza Anagnosti dhe Ndrek Luca, tregonte që Ricardi do të kishte perspektivë shumë të mirë. Ishte viti 1966, pra i bie gati 60 vjet, 55 vjet për para. Në 67, me Gzimir e Barën, neve në filmin Nga dhimi vdekje, ne angazhuam në rolin e ti të dytë, Ricardin. Në falë, në rolin e Perlatit, një militanti komunist që të frymëzuar nga jeta dhe vepra e Qemal Stafës. Dhe nuk kishte nevojë që t'i mësonim Ricardit kitarën. Ky personazh që vjen gjirokastër për të ngritur lëvizjen ilegale komuniste në qytet, banon në shtëpinë e Bule Naipit ose të Mira Koranit, si quhet personazhi i filmit, dhe aty ka një moment kur ai i bie kitarës dhe këndon një këngë që është dhe leitmotivi i gjithë filmit. Dhe Ricardi i bie kitarës vetë dhe i këndon vetë. Dhe kështu u filloi karriera e Ricardi për vite me radhë në shumë role, duke kaluar pastaj edhe në regjizur. Çfarë të veçante kishte Ricardi si aktor? Ricardi, si që thash, si aktor, kishte të veçantë sepse ishte tepër fotogenik, ishte i pashëm për si me thëni, i prerë për role personazhesh pozitive, të themi, por njëkohësisht ishte shumë jetësor, shumë realist. Dhe reflektohej në rolet e tij dhe kultura e përgjithshme që kishte, sepse siç u thash, Ricardi ishte edhe muzikant, por Ricardi ishte edhe skenarist dhe edhe shkrimtar dhe shkruante libra, të cilat natyrisht na i furnizonte me shokëve. Ishte një artist i kompletuar, prandaj a them që çdo lloj epiteti që mund t'i vesh Ricardit sot është plotësisht i merituar për shkak se ai punoi me devotshmëri dhe kishte dhunti të jashtëzakonshme. Është legjenda e famshme që tregoi atëre sa vetë ai ishin në shtëpi, veti katërt, unë, gruaja, dy fëmijë, veti pesë, unë, gruaja, dy fëmijë dhe Ricard Ljarja, sepse Ricardi filloi të dilte shpesh nëpër filma dhe të shifej shpesh në ekranet e televizorit, po asnjëherë nuk u bë i mrzitshëm, pati larmi rolesh dhe njëkohësisht bëri dhe regjizorin. Pa ta rast në Washington, në bibliotekën e Kongresit Amerikan, në bibliotekën më të madhe të botës, të zbuloj përmes kureshtjes time se edhe libri i tij Jeta e Qenit ishte depozituar në magazinat e kësaj biblioteke të madhe, sepse biblioteka e Kongresit Amerikan përmes agenturës saj, agentëve të saj ose një shtëpi botuese të specializuar dhe të tërheq çdo vit 200 titujt më të mirë të botimeve në shqiptare, dhe ndër këta tituj ishte edhe Ricard Ljarja, që më dha mua një kënaqësi. Ishim shok, takoheshim edhe mbas viteve 90 shpesh, bisedonim dhe kujtonim, dhe Ricardi kishte kënaqësi të veçantë kur unë shkonja e merrja në shtëpinë e tij dhe dilim në periferitë Tiranës për të kujtuar ato vitet e rinisë tonë. Është që në fundit takoheshit me të? Por ai ka lënë një galeri të jashtëzakonshme rolesh. Nuk mund të haroj pa përmendur
rrugë të bardha, sepse ishte në kulmin e pjekurisë tia, kur me Viktor Gjikën realizoi këtë film, dhe e kam takuar pyes me kureshtje si ka dalë filmi, dhe ai me modesti gjysmës qeshje më thot, më duket thonë tha se më duket se është roli im më i mirë. Dhe vërtet ishte një nga rolet e tij më të mira, siç ishte Dritam Shkaba tek komisari Dritës, edhe Deda ishte një personazh i admirueshëm i një njeriu të thjeshtë që sakrifikon jetën e tij për të lidhur njerëzit, për të sjellur ngrohtësi njerëzore. Ishte si një lloj Krishti, një njerëz që vetë sakrifikohet për shoqërinë njerëzore. Unë ta pasur fatin ta kem mik, edhe kam pasur fatin ta angazhoj në filmin Kur zbardhi në ditë në rol në një komisari partizan, tek filmi Shtigje lufte në një rol të vogël të një fshatari, e kështu me radhë, por Ricardi kryesisht ka një galeri të madhe filmash dhe është do të ngelet gjithmonë në kujtesën e spektatorit shqiptar si një aktor i kualiteteve më të larta. E qartë. Me këto fjalë po e mbyllim dhe këtë lidhje së bashku, zoti Mirkani, unë ju uroj shëndet, faleminderit për këtë lidhje që patëm bashkë. Ju falenderoj unë ju falenderoj.